Nëse marrëveshja e përzhinos mund bëhet pengesë për opozitën, për të mbështetur ndryshimet kushtetuese, edhe marrëveshjen e përzhinos do propozojmë ligj ta hjekim prej sistemit ton të funksionimit të qeverisë, krejt kjo për të mësuar që ndryshimet kushtetuese të miratohen, të hynë qeveri, të mbajmë bledhen e dytë ndër qeveritarëve, të hapim kapitullin, mos harrojmë, të hapim kapitullin 23 dhe 24, që ka të bëjnë me luftën kundër korrupsionit, me shtetin e së drejtësisë. Ndryshimet kushtetuese me 23 kanë. Ajo që është propozuar nga komisioni i formuar me Ministrinë të Drejtësisë. Komisioni ka propozuar draft të ndryshimeve kushtetuese, si dhe kanë mbështetur shumica e partive politike, tash është koha të kapim këtë shans historik të bëjmë shtetin tonë vend antar të Bashkimit Evropian. Nuk do ketë mundësi tjetër në dekadat që vijnë. Këtë e them me kompetencën më të madhe, edhe si ministri i jashtëm, edhe si njeri që jam i inkuadruar në këto procese, se kemi një shans historike, dhe kjo ka qenë vendimarse për të marrë një vendim tillë sotshëm në kryesinë qendrore. Kjo që është ajo deri në zgjidhje të rregullave në prill apo cili do opcion dhe cili do variant. Atë moment në të cilën do të hyjnë fuqi ndryshimet kushtetuese, ne pranojmë çdo variant sa i takon fatit Bashkimit Demokratik për Integrim, përfshi edhe jo përfshi, po ajo është vendimi kryesor edhe për mbështetja e një qeverie në cilën ne nuk do të jemi pjesë. Hipotetikisht, nëse nuk pajtohet shumë dhe pozit, edhe pse ka dhe në përpëzim në qëtë ka pasë të lëhatë, nëse që mërim në që është në të rejtë që e thonë në të dhe të si në qëkoj dhe në dhe të se që ta opozit anë kushtimisht në kohë në shumë të shumë që ta dhe mëra. Ne përbëjmë gjitha përpjekjet për të rumbullaksuar pozitivisht këtë proces, të vedishëm për momentin historik në cilin gjendimi, në dhe shansën cilin e kemi paranesh. Ja përbëjmë gjitha vendimet e mundshme për t'i mundësuar opozitës të mbështetë ndryshimet kushtetuese. Sigurisht se do vazhdojmë edhe me opcione tjera nëse ky variant të dështon për të rëmbloksuar këtë proces. Nuk do i lëmë njerëzit shtetin të lëshojmë këtë shansë në cilë, para cilës gjendemi.